Kandidatja Partisë Socialiste, njerësh e dhe kryetarja në detyrë e Bashkisë Durrës, Emiriana Sako, e shoqëruar nga bashkëshorti i saj, ka votuar paraditën e sotme në qendrën e votimit 1461 fraksion 1 në ambientet të shkollës së mesme artistike Jani Kukuzeli. Në përfundim, duke folur për mediat, ajo ka ftuar bashkëqytetarët të dalin të votojnë. Shpresoj që të jetë një proces i cili do të shkojë mirë deri në fund të ditës dhe do të jetë i qetë. Dhe përfitoj nga rasti që të ftoj gjithë qytetarët e Durrësit të marrin pjesë masivisht në këtë moment kaq të rëndësishëm për të vendosur për të ardhur në qytetin tonë. Faleminderit gjithë.